Rubrika të ledzuarit, sot do të njemi me tekstin jo letrar të titulluar Libri. Shkrymtar i njohur, George Luis Borges, u shqyua në fushën e poezis të prozës SS e tje. Pjesa e titulluar Libri. Ndërmit veglave të ndryshme që përdor njeri ju, vegla më e cruditshme është Libri. Të gjitha të tjirat mund i quash zjatimet të ti fizike. Mikroskopi dhe teleskopi janë vazhdimësi e syrit, zgjatimi shikimit, telefoni zgjatimi zërit, plugu dhe shpata zgjatimi duarve i krave. Por libri është një pun kretë tjetër, libri është zgjatimi kujtesës dhe imaginatës. Nga instrumentet e shumë të atë njeriut, pa dyshim, libri është më i mahnitëshmi. Instrumentet e tjera janë zgjatim i trupit të ti. Për libri, kanë folur mrekulisht shumë shkrymtar, do të doja të citoja ndo njërin për tyre. Po e njës me Montenjin, i cili një prej prajseve të ti, ja ka kushtuar librit. A ty ka një frazë që nuk më shqitet nga mendja. Unë nuk bëj asgjë pa gëzim. Montenjë vëren se teoria e ledzimit të detyrueshëm është e gabuar. A i thot se nëse gjendo një vend të vështirë në liber, atëhere braktisa të, sepse në ledzim kërkon një lojë gëzimi. Unë do të thosha se letërsia, gjithashtu, duhet të silë gëzim. Nëse ledzojmë ditë shka me vështirësi, kjo do të thotë që autori ka pësuar dështim, pra ndaj me se një shkrimtar i tilë si gjojë si në film, ka pësuar dështim, ga që i librat e ti ledzojnë me vështirësi. Kurse si s'duhet të ledzojsh me sforcime, ledzimi është lunë të ri. Mendoj se Montenji ka të drejtë. Pas kësaj, a i numëron autorët që ka për zemër, për me Virgjilin dhe pohon që më shumë përqen Gjorgjikat se e nejden. Unë për vete, përqen e nejden, por së shkëtu që është ja. Monte një flet me pasion për librat dhe thotë se librat janë një kënajsie nga dalt. Ndërsa Emersoni thotë të kundërtën. Në një nga ligjëratet e tij, Emersoni thotë se biblioteka është një lloj kabineti magjik. Në këtë kabinet rinë të maj gjepsur shpirtrat më të zjedhur të njerëzimit, të cilët presin fjallën tonë për të dal nga heshtja. Duhet të apim librin që shpirtrat të rizgjohen. E Mersoni bashkojt me Montenjin kur thot se duhet ledzuar të shfar nga përqen, sepse si që tham, libri duhet të jetë një formë e lumë të rrisë. Sot flitet për shdukin e librit. Muam duket se kjo është e pa mundur. Do të më thonë se cilë është ndryshimi mes një libri dhe një gazete apo një disku? Ndryshimi është ky. Një gazet lexohet për të harruar, edhe disku dëgohet për të harruar. Është një gjë mekanike dhe kuptohet që është e përkohshme, por se një libër lexohet për të kujtuar. Kur lexojmë një libër të hershëm, është një lloj si të përshkonim kohën që ka kaluar që nga çastet kur ai është shkruar e deri në ditët tona. Ja përse duhet të kemi kultin e librit. Një libër mund të jetë plot gabi me shtypi, ndodh edhe që të mos jemi dhe akord me atë që thot autori, por libri ka diçka të shendë dhe hynore. Nuk duhet ta respektojmë atë të, shtyr nga bestyt njëa, por me dëshirën e madhërishme që të krydhemi në lumëturin e dje. Kjo është ajo që doja të thosha sot. Atëherë jemi të gatshëm të fillojmë të zbërthejmë rubrikat si pas radhës, duke njësur me rubrikën e parë kuptojmë tekstin Pyetja 1 Pasi të ledzoni tekstin, përgjigju një pyetjeve. Teksti është A. Tregues B. Argumentues apo C. Shpjegues Besoj që jemi në një mëndje që kjo është një tekst argumentues. Pyetja 2 Cili është qëllimi i autorit në tekst? A. Të vërtetoj se ledzimi është i domos dëshëm për njëri unë për të lartësuar. B. Të përkufizoj që është libri, krahasuar me plugun, shpatën, mikroskopin e teleskopin, C. të jetë posht teorin e ledzimit të detyruar, dhe D. të provoj se libri është shpikja me madhe dhe njerëzimit dhe se ledzimit ti është një kënajsi. I jemi në një mundi së bashku? Pra, të provoj se libri është shpikja me madhe dhe njerëzimit dhe se ledzimit ti është një kënajsi. Në D. Mundi që Pyetja e tretë. Argumenti i borgesit për gjojsin si shkrimtari dështuar, a ju duket bindës, si pas ti, a i, ka dështuar sepse në shkrimet e ti, për dorë fjalor dhe figuracion të rënduar, a, b, është joj drejt për drejt, por me nën tekse të fuqishme, dhe cë, është i lodhëshëm dhe i pakuptueshëm sepse për dorë fjali shumë dë gjata të rënduara me për Pra, cili është argumenti i borgesit për Joyce-in si një shkrimtar i dështuar. Dhe a ju duket bindës? Jemi të gjithë në një mendje tek pyetja 3, pra jemi në C. Ai është i lotshëm dhe i pakuptueshëm sepse përdor fjalë të gjata të rënduara me përshkrime. Pyetja 4. Emri dështim lidhet me A. shkrimtarin, B. lexuesin, C. shitjen e librit apo kuptimin e librit? Besoj se si jemi në një mendje së bashku, jemi në A, pra me shkrymtarim. Rubrika e dytë, analizojmë tekstin, pyetja e pestë. Në tekst, borgës i kërkon të shpre. A. Opinionin e ti për libri dhe ledzimin. B. Opinionin e montenjit për libri dhe ledzimin e detyruar. C. Këshillat e ti për ledzusit dhe libra që duen ledzuar. Apo D. Shqetsimin për dopsimin e lidhjeve të të rive me librin pasi ta keni zgjedhur alternativën, argumentojeni pse. Pra, në tekstin e dhënë, çfarë kërkon të shprehë Borgesi në këtë pjesë të titulluar Librin? I jeni në një mendje për cilën alternativë mos harroni në fund kur ai citon. Nuk duhet ta respektojmë atë të shtyr nga bestytnia, por me dëshirën e madhërishme që të kridhemi në lumturinë e dije edhe pse libri mund tjetë plot gabime, mund të tjetë gabime në shtypi, mund, mund mos jetë që ju tjeni dhe akort më atë që ka thonë autori, por ka diçka të shenjë dhe hynore. Tjetër, edhe një liber lecoj për të kujtuar. Dhe, nga instrumentet e shumë të të njeriut, pa dyshim, libri është më i mahnitshmi. Të tjera të ose instrumentet e tjera, thotë, shkriptari janë instrumente ose janë zjatimi trupit të ti. Dhe citimi tjetër për të argumentuar alternativën që po lëko të mendoni është Sot flitet për zhdukin e librit, mua duket se kjo është e pa mundur, do të më thonë se cilë është në shqimi mes një librit dhe një gazit e tje Si thotë shkrimtari, duhet të hapim librin që shpirtra të rizgjohen. Atëherë, leti hapim përgjigje kësa e pëjti që me nduam për të argumentuar zidhjen tuaj. Dhe njëherë, opinioni ti për librin dhe lezimin opinionin e Montaigne për librin dhe leximin e detyruar, këshillat e tij për lexuesin dhe librat që duhen lexuar, apo shqetësimi për dobësimin e lidhjeve të trinjve me librin. Pra, jemi në C së bashku dhe argumentuan këshillat e tij për lexuesit dhe librat që duhen lexuar. Okej. Okay. Vezdojnë. Jemi tek pyetja 6. Si e kuptoni ju thënien, libri është vegla më e çuditshme Ajo në nënkupton se, libri, A. është mjet me të cilin e punojmë? B. Shpike njëriu që bënd bon shudira, C. është mjet për ndrytësi mendje dhe shpirti, apo D. Mjeti me të cilin ne kemi mundësi të eksplorojmë botën. Dhe, pasi të keni dhën alternativën e duhur që me ndonisë është shesakta, e sakta, provoni të zvenconi të grupë emëror të thoni se mësipërme me një grupë tjetër emëror sinonim të ti. Pra, si kuptoni thonjen, libri është vegla më e që Pra jemi të gjithë, tek nëse jemi dhe së bashku, bjen bashk tek alternativa cë. Êshtë mjet për nërëqim e dhe shpirti. Përpichu një atërë që këtë grupe mëror, ne ta zvëndsoj me një grup të të mëror, sinonimik pra të njashëm. Êshtë mjet për nërëqim e ndjeje dhe shpirti, është mjet për lartësim, mendjeje dhe zemre Lartësim mendje dhe zemre ose një tjetër shkëlqim edhe një tjetër përjapim. lartësim ose shkëlqim mendjeje dhe zemre. Pra, paka shumë në një variant të tjilë. Pytja e shtatë. Evidenton opinionet të rreth librit dhe ledzimit të shkrymtarve të përmendur në tekstin e dhënë. Atërë i rikëthemi për të evidentuar dhe për të nënvizuar disa opinionet të këture shkrymtarve që kanë thënë ose kanë dhënën opinionet e tyre të këtë tekst. I rikëthemi. Atërë si fillim, do të mbështetemi tek Montenji. Shkrymtari thotë që, po e nisë me Montenjin, i cili një prej seve të tia ka kushtuar librit, aty ka një frazë që nuk më shqitet nga mendja, unë nuk bëj asgjë pa gëzim. Dhe vazhdo në më tutje, Montenji vëren se teoria e lezimit të detyrueshëm është e gabuar. A i thotë se nëse, gjenë do një vend të vështirë dhe liber, atëher e braktisa të, sepse në lezim kërkon një loj gëzimi. Një tjetër, Një opinion tjetër, më prandaj mendoj se një shkrymtarit tjilë si Gjojsi në thelb ka pësuar dështim, ka që librat e ti ledzojnë me vështirësi, kurse e sis duhet të ledzojnë me sforcime. Ledzimi është lumë dhe për ta përmbyllur, thotë që mendoj se mëntej një katë të drejtë. Një thënjë tjetër një opinion tjetër, e mërson thotë të kundërtën, ja një opinion tjetër, Më mëndish një lutën. Emerson thot të kundërtën, në një nga ligjeratët e ti, Emerson i thot se, biblioteka është një loj kabineti magjik. Në këtë kabinet rin të majgjepsur shpirtrat për të zjedhur të njerëzimit, të cilët presi fjallon tonë për të dal nga eshtja. Duhet të apim libri që shpirtrat të rizgjohen. Atere ku bashkohet? Emerson me Montenjin? Ata bashkohen. Emerson bashkohet me Montenjin kur thot se duhet letzuar që farë na pëlqen, sepse... Si që thamë, libri duhet jetë një formë e lumë Pra, nuk bëm gjithë tjetër, vetë se dhamë disa opinione në sebu tre, që janë evidentuar në këtë piesë, pra në tekstin e dhamë. Sigurisht, opinione rreth librit dhe rëndësis që a ja i ka. Rubrika tjetër, gjuha e tekstit, pyetja tëtë. A ju duket të qëlluar fjalla vegëll për librin? Nëse po, pse ju duket të tjilë? që sinonime mund të gjeni ju asaj që të plotësonte dhe deri ditë deri diku kuptimin që jep autori i librit kur e quan Vegël. Atëherë për të zbërthyer pyetjen 8, patjetër që do të rikthehemi pjesës nga fillimi. Është shumë e rëndësishme sepse shkrimtari e nis këtë moment me thënien e tij. Ndërmjet veglave të ndryshme, më ndiqni. Ndërmjet veglave të ndryshme të që përdor njeriu, Vegla më e çuditshme është libri. Të gjitha të tjerat mund t'i quash zgjatime të ti fizike. Dhe për shkrimtarin, libri është një punë krejt tjetër. Libri është zgjatimi kujtesës dhe i imagjinatës. Dhe më për të vendosur për të dhën kulminacion ose për të vendosur bulën, ai thot: Nga instrumentet e shumta të njerëzit, pa dyshim, libri është më i magnitshmi. Instrumentet e tjera janë zgjatim i trupit të ti. Pra këtë pytje, kësa i pyti dhe shpërgjigje vetë me argumentat binse të shkrimtarit. Atëherë, këtë vegël, fjallës vegël që ka përdorë për librin, qëfar mund të japim, ose të gjemi një sinonim tjetër të duke mos i prishë kuptimin. Si mendoni? ndoni? A jini në një mendje me mua? Pra, fjallës vegël? Sepse, dhe i diku, po japim një sinonim që deri diku të ketë kuptimi që i e vetë autori. Mjet. Vajzdoj me pyetje në radhës, pyetja nëndë. Si është strukturuar teksti? A është koherent a i? Për të përgjigjur nëse është koherent dhe strukturën e ti, rikëthemi për sëri nga fillimit që të japëm një përgjigje. Arim në një konkluzion dhe besoj se jam e qartë dhe ju mendoni ashtu si kur dhe unë, që libri është koherent. Pra ky tekst, teksti i librit është koherent, i ka qendruar dhe do të qendroj kohërave deri në fund pas më të voglin më dyshje. Dhe mund t'ju jap një rast konkret kur vetë shkrimtari thotë se do të më thonë se cili do të sot flitet për zhdukjen e librit. Mua më duket se kjo është e pamundur. Do të më thonë se cili është ndryshimi mes si një libri dhe një gazete apo një disku e tjerë tjerë për të treguar që jo vetëm që është koherent, jo vetëm që është edhe sot i pa diskutueshëm, i pa zvendësueshëm, por kështu do të jetë më vonë. Koherenca e tij është e dukshme. Po nga ana strukturore, si u duket? Si është ndërtuar? Është një tekst argumentues i ndryshëm dhe për herë të parë hapet një dritare e re për të tillë tekst argumentues sepse lexuesit i vjen indicie, i vjen në kokë me njëherë një moment për librin dhe duk të shkon mëndja që shkrimtari ato e quan si një vegël. Duke thënë, duke vendosur se ndërmjet veglave të ndryshme që përdor njeriu, vegla më e çuditshme është libri. Dhe kjo struktur të bën të të çuditshëm në mendim, por më me njëherë sa ti kalon në paragrafin e dytë, të tretë, të katërt dhe vazhdon thellohet mendimi, i e dhe ke mbetur pa fjal nga këto argumenta bitës sepse struktura është interesante, nuk mund të themi se ka një hyrje 100% tradicionale, që ka një rend, një struktur, një hyrje, një zhvillim dhe një mbyllje, jo, këtu shkrimtari është, është modern, sepse a i ka siel një element modern të këti tekstit, nuk e nis me një përdorim ose me përdorimin e një sintakse tradicionale kryefjal, për dhe të thënë gjymtyr kryesore, gjymtyr të dyta deri në fund, bën nisi të tjera dhe mos harroni se tradicional do të mbetet në zhvillimin e kësaj pjese. Me thënë, zhvillimi mbetet tradicional, edhe mbyllja është e pa diskutushme, e është e pranishme. Kështu që, përgjigja ishte ka koherens dhe është ndërtuar mbi një struktur që pa dyshim ka një hyrje, ka një zhvillim dhe një mbyllje. Pyetja e djetë në nënvizoni fjalët kyç në tekst. I rikthejemi dhe një herë dhe do të nënvizoj direkt e teksti. Duke njësru si fillim me fjalën e parë që është libri, pra titulli, Po e nënvizoj fjala kyç e parë, libri. E dyta, Vegla. njeri ju. Zgjatim Pa diskutim, shkrymtar Montenji, Emerson, Lumturi është përdorë disa herë, e lumturis gazet, dëshirë, Dëshirën, kohën e të tjera. Pyetja një më djetë, që nën kuptonë autori me fjalët dështim dhe gëzim? Atere, duhet të kemi parasysh që shkrimtari vë balë për balë thënje opinione të shkrimtarëve të ndryshëm se si e konceptojnë ata ledzimin e një libri, e një teksti dhe pastaj ku anonai për të Dështim apo gëzim, i le letirik themi tekstit, dhe ta vërtetojmë atë. Atëherë, nëse ledzojmë diçka me vështirësi, kjo do të thot që autori ka pësuar dështim. Pra nda i mendoj se, një shkrimtarit tilë si Gjojsi në thelbë, ka pësuar dështim. Nga që libret e ti, ledzojmë me vështirësi. Pra, po ta vëreni, kështë koncepti ose mendimi si mendona i që gjdo të thot nëse shkrimtari ka dështuar ka pësuar dështim se a i ka shkruar sh veprën, a i ka shkruar romanin, tekstin, një e se tjerë. Por kur dështon a i, kur ledzohet diçka me vështirësi si pas mund Atëherë, nuk duhet të ledzohet shkur se si me sforcime. Sepse, ja ku arritëm të kana e kundërt. Ledzimi nuk është sforcim, por është lumëturi. Dhe këtu, Shkrimtari thot se Montaigne ka të drejtë. Atëherë, Montaigne flet me pasion për libra dhe thotë se, edhe njëherë, libra të janë një kënajësi e nga daltë, si pas Montaigne. Ndërsa, Emersoni thotë thot se biblioteka është një loj kabineti magjik. E thënë ndryshe, ledzimi i një libri duhet të cjellë gëzim dhe jo dështim. Për të përmbyllur, shkrimtari thotë se, nuk duhet të respektojmë ato të, të nga besytnia por me dëshirën e madhërishme që të kridhemi në lupturi dhe në die, kuptohet, kur letëzohet një liber e tjerë-tjerë. Pyetja e 12. Të regoni vetën mënyrën dhe kodë e foljeve të përdorura, nëse e keni vënëre, rikë themi nga fillimi, ju ka bërë bështybje besoj përdorimi i mënyrës kushtore, i të tashme së kushtoresë pa dyshim e ka dhënë edhe në pjesë në momente të caktuara dhe un do t'ju them paragrafi 1 2 3 paragrafi 4 kur shkrimtari thotë do të doja të citoja etj etj vini re po ashtu edhe në mbyllje kjo është ajo që doja t'ju thoja pra vini re përdorimin e të tashmes së kushtores. 2 A vu tre ju që ka përdorur foljet modale ose gjusë të të që janë të dukshme, po thuaj se nga një paragraf në tjetrin. I rikëtemi përsëri, fillimit. Më ndishtë një lutëm që në fillim të paragrafit të parë, kur shkrymtari thotë, të gjithë të tjërat mund t'i quash, vini re, Foljet gjysëmdimse ose modale që i ne mund t'i quash. Tjetër, jemi në paragrafin fund, të methen në pjesën e partë të paragrafi fundit. Mëndisht njësërrisht, duhet t'a hapim vini re për sëri foljet gjysëmdimse. Të shëqëruara me lidoren pas të pa diskutushme në ndërtimin e foljeve tona gjysëmdimse tjetër. Edhe një tjetër, tek paragrafi i tretë, më ndiqni. Përsëri folit modale. U do të thosha se letërsia gjithashtu duhet të sjellë vinë re. Pra, folit gjysmënim se mund duhet, patjetër do, janë të pranishme në këtë tekst, si dhe tashmja e kushtores është e pranishme në këtë tekst. Besoj se jeni të qartë. Pa diskutim, vendosja ose përdorimi i vetës së tretë të numrit njëjës. Pyetja e 13. Autori në disa raste përdor gjymtyrë homogjene tregoni cili është roli i tyre. Pse ka përdor gjymtyrë homogjene sepse ato në fund të fundit i japin uh, vendosja e tyre pas presesh ose të lidhura me lizën bashkënditse dhe kur lidhen dy fjalë që mund të jenë emra ose emra në gjinore e tjerë, japin të njëti funksion. Po ju japë disa momente të përdorimit të tyre në krye të tekstit besoj. Më ndishtëni, mikroskopi dhe teleskopi janë vazhdimësi e syrit. Këtu mikroskopi dhe teleskopi, po të vini re, këtu kemi gjyëm të edhe këtu mundet janë lidur bashkë me japin një, japi një ide, po i nënvizoj me vitë valëzuar për të treguar që është një funksion, apo jo, ja. në këtë ras, po të vini re, si krye fjallë. Pasaj më tutje, janë vazhdimësi e syrit. Zjatimi shikimit, pra, vazhdimësi e syrit. Zjatimi shikimit, telefoni zjatimi zërit, plugu dhe shpata, zjatimi duarve, i krave. Pra, vini re këto gjumë të romë uh, gjenja. i përdorjes është për të më shuar më fort i des, dhe për të treguar se, vetëm libri është gjithjetër. Se të gjitha këtu janë vegla të përdorshme në funksion të punës e njëriu të profesioneve tjerë, Por libri është një pun tjetër, sepse i, a i është një zjatimi kujtesës dhe imaginatës për shkrymtarin e madhë. Vinir edhe këtu gjimë të romogjene, zjatimi i kujtesës dhe imaginatës pra pëthuaj se janë këto gjimë të romogjene të dukshme që bje në sy bashkimi me antë dhe, por që është një kuptim më vete. Pra është një kuptim, është një të kuptim. Vashdoj me pytin 14. Cili është loj fjalive të përdorura dhe të shtregon kjo për stilin e autorit? A dhe repërsi do t'i këthemi tekstet nga fillimi. Vini re me që nëse jemi në një loj teksti argumentus, është pashmang shme këtu ose e keni vënëre, a e vutre, se ka përdorime, dhe me thënë kemi të alternuara, por me gjitha të, ka më tepër a, në anon të këfjalit e përbëra, të këfjalit e përbëra me në renditje e prajemi të kushtoria, është e dukshme kushtoria. Ral ka fjalit të thjeshta, kështu që më tepër i, i, ka dhe rëndësi fjalive të përbëra në në renditse. Me gjitha të, me gjitha të, nuk është një tekst si që fillon krye këput nga fillimit dhe në fund që të mbaj një an, pra të mbaj linë e fjalive të përbëra me në renditje kohore, sepse të mbën për shtypje edhe fjalit bashkrenditse, sidomos ato kundërshtore me lizëm por, ndërsa e tjerë. Pra, ka dhe fjalit përbëra me bashkrenditje të tipit kundërshtore, sepse kundërshtore me ndimet apo opinionet të shkrimtarve të tjerë. Por, duhet të thënë, përfundimisht, edhe pse bje në sy fjalit e përbëra me bashkrenditje, më tepër jam të përdora fjalit e përbëra me nërenditje. Ato, sidomos ato, kushtore që bje në sy. Atëherë vazhdojmë me reflektime rreth tekstit duke vazhduar me pyetjen 15. Ajo thotë që teoria e leximit të detyruar është e gabuar sipas Montaigne-it. Atëherë për ju si është? Argumentoni për gjigjen tuaj duke e dhënë tri argumente bindëse. Do të thotë që Montaigne për të leximi i detyruar është i gabuar. Po për ju. Çfarë përgjigje do më jepni ose më jepni tri argumente bindëse se pse ledzimi detyruar është i gabuar. E rikëthejmë i tekstit që të gjemë një moment interesant, kur a i, dhe me qëfar, pse duke ledzuar në mërë të detyruar është e gabuar, sepse ashtu bërën Montenji. Teoria e ledzimi të detyru shumë është e gabuar. Për ju, ledzimi duhet të si elgëzim lëmë të ri, po apo jo? Librat, librat e një shkrymtari nëse ledzohen me sforcim, me vështirësi, atera i ka dështuar. Pra, nuk duhet të ledzosh me sforcime. Ledzimi është lumëturi. Jenë një një mendime mua? Librat janë një kënajsi nga dalt nga nga tjetër. Atëherë dhe ju mendoni që ledzimi të të është i gabuar. A i nuk të siel lumëturi. Sepse ledzimi, më ndishtëni, mund të shënoni një argument, ledzimi, duhet të sjellë Lumëturi B. Ledzimi Duhet të siel gëzim Dhe ledzimi është Kënajqësit Atëre për herën tjetër, ju do të bëni një detyrë shtëpie në fletoret tuaja të pavarura, duke i referuar thënies patjetër libri dritare nga ku un shoh botën. Ju mund të gjeni edhe thënie të tjera si kjo, se kjo është një thënie libri dritare nga ku un shoh botën, por do të jepni mendimet tuaja argumentuese në fletoren tuaj të pavarur. Faleminderit.